Nga Ajri dhe nga Toka që nga Rafshnalta e Peshterit në jug e deri në Kragujevac në Serbinë Qendrore, me armë të rënda dhe me ushtarë, Serbia gjatë dy javëve të fundit demonstroi forcën ushtarake që ka në dispozicion, avionët rus, MiG, helikopterët Airbus, tanket e tipit T-72 dhe automjetet të blinduara të marra nga Rusia, dronët luftarak të bler nga Kina si dhe nga pajisjet e prodhuara në Serbi u ekspozuan për publikun, thot Rel. Stërvitja taktike përbashkë dy javore u quajt shkreptima e rufes, që nga fillimi vitit Beograd i ka shfaqur 7 herë armët dhe pajisjet ushtarake. Përmes stërvitjeve ushtarake, presidenti Aleksandar Vučić njoftoi se ushtria do të vazhdojë të pajiset me arma tim të ri. Shumë gjëra do të marrin vitin e ardhshëm, çka do ta bëj ushtrinë serbe dy herë më të fortë se sa është sot, deklaroi ai. Njoftimi për blerjet e reja të armëve dhe pajisjeve ushtarake vjen një vit e gjysmë pasi Vučić tha se Serbia do të ndaloj blerjen e armëve dhe se ushtria do të modernizohet. Presidenti serb deklaroi në peshter se Serbia nuk është e interesuar për ndonjë luftë apo konflikt, por është duke forcuar ushtrinë për qëllime mbrojtje, siç tha ai. Ministria e Mbrojtjes u shpreh se qëllimi i stërvitjes ushtarake në peshter ishte që të paraqes forcën që ka ushtria serbe për t'u përgjigjur sfidave, rreziqeve dhe kërcënimeve ndaj sigurisë së shtetit.